Skifteri, miku më I ngushtë I Gjingis Hanit. Skifteri nuk I ndahej nga krahu Gjingis Hanit. Ai e përdorte skifterin për të kapur gjahun, nga I cili ushqehej vetë dhe sigurisht ushqente dhe mikun e tij të ngushtë. Skifteri ishte shndëruar në simbol të mikut të tij të ngushtë dhe të sinqertë, edhe pse gjithkohës qëndronte I heshtur. Një ditë, Gjingis Han doli me mikun e tij dhe hyri thellë në pyll. Pasi kishte përshkuar një far rruge, perandorin e mori etja. Me të gjetur një curil pran një shkëmbi, Gjingis Hani mori një gotë që e mbante me vete dhe e mbushi me ujë. Me ta ngritur për të pirë, skifteri u vërsul gotës dhe ja derdhi. Perandori I hodhi një vështrim gjithi natë dhe e mbushi sërish gotën me ujë, por skifteri sërish ja derdhi. Sa herë që orvate I të pinte ujë, miku I tij I ngushtë ja derdhte gotën. Perandori u gjindos nga kjo sjellje e mikut të tij dhe më njëherë nxorri shpatën. Kur skifteri përsëriti të njëjtën sjellje, shpata e perandorit nuk e kurseu këtë herë dhe koka e tij fluturoi në ajër. Kur pa mikun e tij pa kokë të zhytur në gjak dhe duke u përpëlitur, perandorit I erdhi keq. Ai qëndroi pak dhe u ngjit si për shkëmbit nga vinte uji, ku dalloi një nepërk të madhe të ngordhur, e cila e kishte mbushur burimin me helmin e saj. Gjingis Han e kuptoi se miku I tij I ngushtë I kishte dashur të mirën, por tashmë kjo nuk ishte asnjë vlerë, pasi shpata e tij e mprehtë e kishte bërë punën e saj. Ai e mori mikun e tij të ngushtë, e mbështolli me një pëlhur dhe mori rrugën e kthimit. Ai hyri në pallat me mikun e tij të pajetë në dorë. Menjëherë urdhëroi që miku të tij t'i bëhej një statuj prej floriri dhe në njërin krah të gdhendeshin fjalët: Miku yt mbetet miku yt edhe nëse sillet keq me ty. Kurse në krahun tjetër, bëhesh pishman për çdo akt që bën kur je I zemëruar. Thuhet që statuja e skifterit gjendet sot e kësaj dite në një muze që përmban gjërat personale të Gjingis Hanit.